Tauland Balla bën publik një moment të ëmbël familjar. Kreu i grupit parlamentar të Partisë Socialiste Tauland Balla është bërë sërish baba dhe këtë herë një vajze. Së fundmi, Balla ka ndarë pas shumë kohësh një moment të ëmbël familjar me ndjekësit e tij në rrjetet sociale. Ai ka publikuar një video të fëmijëve të tij teksa janë duke luajtur.